Dhe në kohën që shkojmë në shtëpi pioneri, aty ishim një grup që studionin violin. Mirë po, profesori të gjithë ja jep të violinën në një javë në shtëpi për studim. Dhe kur vjen dava dhe unë e kërkoj violinën, i them profesor tu të më jep më një javë. Jo, tha Jozefina, ty nuk mund ta na. Po pse i thash unë? Sepse nuk mundem, po ti ke një përbame politike që nuk, nuk mund veprojnë, tha me ty. Dhe mua me ti në mendi që e ditë mu mama nuk më le pasaj më më shku në shtëpi pionerit. Dhe kam shkruar që shkoja çdo ditë i shifshe moshat artimi dhe rria mas gjamave duke i shikuar dhe duke lutuar. E ti ke përshkruar këtu violinë dhe ishtë një vajzë e vogël. Sa shumë e desha. Besoj është vajzë e vogël e një u vetë. Po, jam në pa. Në koha e keqe s'ma lejoj, te lakë më mbeti në mendje të ngritë, ti ngoj për mua të lënduar, qava pa dëshirë dhe shumë herë më nge lënduar dhe hunda duke putur gjamat shektës. Duke të gjuar me lutinë tënde, paganinit dhe violinës ti toja s'kam faj të doja shumë. Keni pasur lije të ngusht me këtë vegët muzikojnë, nësa këtër, dhe jo kam privuar. Të kujtoj si testament pashpres, koha kaloj, thell në shpirtu me ty jetoj, do re mi, thasot. Shumë, shumë poezi, përgëzime. Edhe faleminderit që më dhe mundësin që të lexoja dhe poezin të ne të parë, shumë interesant. Me i loj besoj edhe të ndimi për publikun që ta shpletoj sa më parë për amurin e shpirtë të Jozefina Trabojini. Jozefina, vite në emigracion, por edhe vite në Shqipëri. Shumë vite në emigracion. Gati 20. 20 vite në emigracion. Gati. Shqipëria e vite në 90 e Shqipëria e 2012. Ka ndryshim të malë. Sinqerisht ka shumë ndryshim, por... Ka dhe probleme. Ka dhe probleme. Të flasësh për stresin time, shpreja dhe keqarje, për shumë se vlerat e shqeqës si me punë dhe ti si familje, nuk janë shpallosur aty ku duhet, nëse si është vanë vlera, për se ka shumë të ba. Që? Dhe të shë politika të vanë kam e në nëmra. Sepse njërzit ma me vlera, njërzit që kanë dhënë për demokraci, njërzit që kanë, dhe më thanë, jash dje grinia, jash dje gjithë kam, kam poezi shumë bukra aty që kanë folur për ta, bi pavarë që janë në tokë dhe nuk i gjinë në varri, sot kanë me të harruar. Pra 22 vite demokraci, me ndoni që nuk jo. Kanë si jo, në jo. Vend të lerat jo. Që kanë merituar jo. Ata që jetojnë jo. Sot, për ata që kanë ngurjetë. Jo. Qa një mësë përmërë dhe në pushin e ligjit, përse për këtë ligjit. Ligjë të Shqipëri janë shumë të shkruar bukur, të ndajtë në shpirit, por zbatimi të tërë... Le për të shkruar. Shumë, e zakonisht. E për më të për një kontrat, pisoj dhe me Italien, ku kemi që më prej... Po, edhe Italien, nuk shuhet se është një vend, për shumë që jesë një ligje pëtosh... Perfekt. Ka dhe Italia të... delegimit të tje, por... funksionon në farë mënyre.